para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. A kemi thënë dhe stërthënë që Donald Veshaj dhe Bora Zemani janë çifti shumë simpatik që pëlqejnë shumë nga publiku shqiptar. Dita e sot në është mjaftë speciale për ta, sepse vëllai Donaldit, Mario, feston ditelindjen. Një surprizë nga familja e ngushtë e tij e bëri Marion të emocionohet të paktën kështu na la të kuptohet nga reagimet e tij në videon e publikuar nga Romeo. Por Donaldi ka ndarë një foto në Insta Story teksa shikohet Bora duke u marrë me dekorin e ditëlindjes. Stafi jon i uron Marios edhe 100 të tjera. Të tre vëllezrit tashmë janë pjesë e showbizit shqiptar, por ai më i përfolur i këtë kohë të fundit ka qenë Romeo, pas lidhjes së ndarjes së tij me Heidin. Thank you.